Në ditën e dytë të qëndrimit të ti në Rom, ku ishte pjesmarës në Internacionalin e Demokratve të qëndrës, Kryeministri Shqiptar Sali Berisha ishte i pranishëm në audiencën e dhenë nga shenëtria e ti Papa Benedikti XVI, për pjesmarësit e këti aktiviteti. Në njoftimin e shpërndarë për mediat nga zyra e shtypit e Kryeministri së se shenëtria e ti e dha këta audiencë në rezidencën verore në kështjelën Gandolfo në periferit të kryë qytetit Rom. Si pas njoftimit të Kryeministri së se në këta audiencë merin pjesë Kryeministra dhe lider të tjerë politikë pjesë e këti grupimi nga 75 vendet të botës, Ati i shenjë ju drejtuat pranishmëve me një fjalë në cilën theksoj nevojen për të përbalur me problemet dhe krizën që përbalet qoqëria njërzore, duke u bazuar në vlerat kristiane dhe në funksion të së mire së përbashkët dhe jo thjesht në parimet e tregut. Në njoftimin e Kryeministrisë, tuet në këta audiencë mori pjesë dhe kretarja kuvëndit të Shqipërisë, Josefina Topalli.